Duhur si po kryon një të rend gjithnjëmët për shtatëshëm për zhvillimin e futbolit të femrave, ku krahas ekipit aktual të futbolit të femrave të përfaqësuar nga shkëndija e Durrësit, tashmë prej 2 muajsh është krijuar edhe një tjetër ekip që do të përfaqësojë futboll klub të Utën në aktivitetet e ardhshme zyrtare. Është një nismë me specialistëve dursak të futbollit të mbështetur nga Akademia e Futbollit e Uta, e cila me organizimin e saj ka pasur gjithnjë në vëmendje zhvillimin e futbollit të femrave. Aktualisht janë 22 vajza të grup moshës 14 deri në 15 vjeç, të cilat stërvitan rregullisht në 3 seanca në javë në ndrejtimin e trajnerëve Julian Fezga dhe Zamira Koçi, e cila drejton gjithashtu edhe përgatitjen atletike dhe fizike të ekipit. Trajneri i këtij ekipi futbolli vajzash Julian Fezga për Adrianet flet për punën e nisur me këtë ekip, vështirësitë e para dhe synimet për të ardhmen. Puna ka nisur ka rreth 2 muaj që ka nisur me femrat. Këto janë seleksionuar para 2 muajsh në një kampionat që u zhvillua nëpërmjet shkollave të qytetit Durrësit, u zhvillua ke kolegji Durrës. Normalisht ne përzgjollëm disa elemente vajza që kanë prirje në futboll. Puna ka vështirësitë e veta sepse edhe janë vajza që nuk janë marrë ngjarje me sport. Janë rreth moshave 2000-2001, datën 2000-2001, janë rreth 13 vjeçë, 14 vjeçë. Megjithatë ne po punojmë shumë për pasur si objektiv vitin e ardhshëm që t'i fusim në kampionat kombëtar rreth moshës 2000-2001. Jemi në fazë përgatitjesh intensive dhe seleksionimi do filloj, them, nga shtatori për këto vajza. Presim dhe prurë të reja. Puna është cilësore, në fushat e akademisë, klubi na ka nejtë pranë, po sulle shefi, drejtori i akademisë, dhe po punojmë për arritjen e objektivit që kemi të fusim kampionat, vitin e ardhshëm. Durrësi është ndër qytetet e pakta të vendit që ka 2 ekipe futbolli për femra dhe puna e nisur për promovimin dhe zhvillimin e futbollit të femrave duket se ka qenë mbarë. Mjafton këtu të kujtojmë se vetëm 3 muaj më parë në Durrës u organizua kampionati i parë i futbollit të femrave në rang shkollash 9-vjeçare.